Do ta kemi lidhje drejtë nga Kroacia, e kemi Fatmir Spahiun, i njohur si Bufi, me cilën do klasit bak për festivalin që është atje më respektivisht, po ashtu edhe për filmi, kështu që bashkë me emin s'po e lëm Bufin me na prit ma shumë, kështu që veç i themi mirë brama. Përshëndetje, Buf. Përshëndetje, Buf. Apo na dëgjon Bufi, përshëndetje, edhe njerë. Përshëndetje, po ju dëgjoj shumë. Okej, tash edhe ne ty po dëgjojmë si e Buf, tregon pak si jemi disponim. Mirë, e para nuk më lartë shumë me prit, veç një 17 minuta, kështu që kur këthena në Kosovë kam punë me ty, dush me qitë një kafe, dikon. Më shpandën, shpandën po fajet. Ta qesim një kafe, bof, edhe, ose një drek, a bënë edhe një drek me ta qitë? Drek, ta zbënë edhe drek, se me qitë një kafe shumë, po kishtë të talumën, kishtë të ramë në shqitë, një ari tofë, për me palu një drek, dikon. Bu, para se me folë për gjitha, qysh është koha atje, se këto është super nxehtë? Këtu e kemi shumë nxehtë, edhe në studio edhe jashtë. Me thonë drejtën është 1000 gradë. Unë pata dëshirë që intervjistën me realizu në arena, në arenën antike, aty ku mbahet festivali. Provova me shku i beri aty, po vërtet është pa imaginu se parë bëhet është, kështu që vendosa marë të në ambjente festivalit, në qendrën në festivalit, në zyrën për temi për produkent, për gazetar, për artist dhe për lidhje fila drejt për drejta në rast se është temperatura nalë, kështu që është vap e të mërshme e madhe. Sa i përket festivalet, sa qysh ka qenë interesimi si vjetë, a ka pas interesim ato pytjet përgjigjet, a i ke marrë hala edhe qysh po ecë? Po, para se të përgjigjemi Bufi, a mundem të lutem një probleme mikrofone kemi tek ti nëse mundesh me afru ma ofër vetit ose... A din që ka bojmë? E që tash jemi shumë mirë. Po i tjeki dhe gjojse, edhe pe provoj përmënaj pa dhe gjojse. Okej, tash jemi shumë mirë. Tash jemi më mirë, shto që okej, përgjigjemi në pytje në emës. Si kanë qenë këto ditë festivalit pytje ema dhe si kanë qenë angazhimet këto ditë? Po, apo dhe gjojme? Po, tash po dhe gjojme shumë mirë, po. E, bravo, super. Festivali, unë kam arritë sot me ju thonë drejten, është dita e dytë e festivalit, kjo është edicioni i 70 i festivalit filmit në Pula, pra është një festival me një tradit shumë të gjatë. Fillimisht ka qenë festivali kryesori filmit në ish shtetin, në ish Jugoslavijin, kurse tash është festivali mëj madhi filmit në Kroaci. Për produksionin Buka, kjo është viti dytë radhazi që po marim pjesë në këtë festival. Vitin e kalum kemi qenë me filmin i Lirikum, kurse si vjetë jemi me filmin Escort të regjisorit të madhë kratë Lukas Nola, i cili fatkecisht dy avë pas përfundimit të montajit të filmit ka ndru jetë. Kjo e bënë, si me thonë, shfaqin e filmit më të dhimshme, po gjithësësi premiera filmit do të festoj jetën e ti, krijimtarinë e ti, dhe pa tjetër që do të nderoj atë si person, si një artist të madhë kratë. Po, ndalemi pak edhe të pak të këpër paskina, si është bashkëpunimi mbi gjitha, sa në bashkëpunues njerëzit atje dhe sa ka ndështa njerëz të involvuar në brenda këti festivalit, dhe më tonë, tek ana e Bufit, si mundemi me përtheku gjithë këtë përvoja? Kështu, do të themi, do të t'ju tregoj pak për festivalin shkurtimisht. Këtu është një numër i madh i vullnetarve, punëtorve, aktivistve, po edhe vetë themi komuna e Pullës, qeveria e Kroacis, qendra e filmit kroate që quhet ndryshe audio-vizuelni center, është një angazhim shumë i madhë dhe një support i madhë për këtë festival, sepse festivali filmit në Pullë është një krenari kroate, mbi të gjitha, dhe një festival i cili ka një histori të madhe. Përsa i përket infrastrukturës për mu, kjo është njëni prej festivaleve matë bukra në botë, sepse filmat shfaqen në arenën antike romake dhe disit jepet për shtypja si kur po miksohet bashkohorja me antikën dhe themi është një përjetim i arzakonshëm. Këtë përjetim unë për erë të parë kam pas knacinë dhe nderin të përjetaj i bitin e kalumë. Kështu që është një festival për mu i arzakonshëm. Kjo nuk është një festival i ranguar
si që quajmë ne festivali kategorisë A, B ose C. Ky është thjesht një festival i cili është, themi, jashtëzakonisht i rëndësishëm për bashkëpunimin rajonal dhe për bindjen time është një festival i rëndësishëm ku filmbërësit shqiptare, kosovar, mund të krijojnë marrëdhënie e kontakte me rajonin, sepse duke marrë parasysh që gjithë ne kemi fonde të varfra të suportimit dhe mbështetjes financiare të filmit, bashkëprodhimi në të gjitha kategoritë është i domosdoshëm, e pulla është po ashtu e rëndësishme për këtë gjë, sepse themi e krijon një farë mundësie të madhe për kontakte dhe për marrëdhënie. Bufi, sa ka interesim të kënë njerëzit për me i pa këto festivale dhe këto gjana? Ka një interesim të madhë, ka një publik të madhë të pomenaj i cili vjen pomenaj në premiera, arena gigante antike po thuj se mbushët e tëra plot, kështu që është një interesim njerëzakon shumë edhe i medjave lokale, edhe i medjave kroate, dhe mund them që pjesëmarrja dhe audienca është e jashtëzakonshme. Na vjen shumë mirë, Bufi, pavarësisht angazhimit profesional atje, dhe neve na vjen mirë për angazhimin dhe interesimin që kanë njerëzit dhe bashkëpunimin shumë të mirë që kene pulla atje, po neve po na intereson pak edhe plani personal atje, unë pash dhe fotografit ndryshme në Instastory, mjafton me të pas follow atje dhe me pa që po kalon një kohë të mirë, për kohëve që shumë nxet, edhe po mundosh me shfrytzu pak edhe bregdetën dhe bukuritë që i ka Kroacia pak. Ne kemi parë dhe një fotografi që i ke postuar me Djem aty, Djem me babin Buf. Nëse nuk ka bëj kështu ka qenë, edhe të rëgëm pak si po kalonin dhe fëmijët, si po kalonin në planin personal. Mirë, fantazi, unë kam ardhë para disa dite, jem nalë në disa qytetet ndryshme, kemi fatmirësisht shumë miq këndej, jemi ndalë në bregdet, jemi shetit, fëmijët po knaqen, zana po ashtu, dhe është një Kroacia, nuk është thjesht punë, po është edhe zbavitje, bregdeti kroatësh, bregdeti jashtëzakonshëm, kështu që atmosfera është në nivellet më të ngjashme të mundshme. Djem që në rrita? Djem. Keni po edhe në foto, 16 dhe 11 jenë bo të mandosta. Që dhe të poplit ka në zonë, Djem, kështu sepse po e shojmë edhe fotografin për derisa për në fletë bufë. Qëpar po vrejtë është pa ashtu dhe një ndryshim shumë i madhë fizikë edhe të këty? Okej, po, kom 1 kilogram, ko gja shumë. Kom je kogja shumë kilogram, shpend. Po, të bënë më ndje më mirë, ka qeni për ju dhe fështirë, buf? E, kom je një shpend, komplet. Kërejt një 70 kilogram i kjek për i trupit, a? Një shpend minus. Po, të bënë më ndje më mirë, po, besaj dhe na bërë shumë qefi nëse po. Super, ishte moment i fundit që të merem me vetë. Okej, neve na bërë qefi shumë, buf, edhe një pyjtje për fund, kur vjen Kosovë, shfar të pretë? Cilat janë angazhimet? Njona për punëve të para është me taku Leon edhe me fillu me pregadit vitin e ri, gëzuar 2014 me të shtatëshë. Bof, kur po e përmend këto, po na vjen pak flatë, sepse dim gjatë asaj periudhë of toft, kështu që... Përndire që na e përmend dhe në fakt. Po mbelqen një anis puna që shdash. Mos arroni që ka dimër, vjen dimëri, s'ka qare partë. S'ka qare partë, po falendraj shumë dhe vazhdo shijoje. Të prisim edhe falimenderit. Lyje dhe këpërgjekë stande, ju rej, përndryshe e kumpa edicionin e partë, programit verës, në gjyra plot, bukuri plot, ju një tjarë zakon shumë si zakonisht. Na bërë cefi. Falimenderit. Falimenderit shumë, do s'presim studio, tungë. Rupafshim, tungë. Natën e mirë. Ciao.